Banorët e fshatit Qesarak në Malish kanë kaluar një natë ankthi dhe janë zgjuar në breshërinë e armëve të zjarrit këtë të shtunë. Ata kanë rrëfyer të gjithë ngjarjen që nga zëna filla e saj kur Emiz Muçollari ka plagosur gruan dhe djalin e deri te ardhja e forcave Renea e më pas vrasja e 62 vjeçarit nga forcat speciale. Ramiz Muçollari, sipas tyre, prej vitesh ka pasur probleme të shëndetit mendor, por ata theksojnë se nuk ka qenë problematik në fshat. Po, zhurmë dëgjova, mirë shtenë teke, teke, zhurmë teke, tre zhurma dyshe, një teke prapë, më duke s'kur qenë një nërë. O, është më më dhjetë i natës. Më më dhjetë, o, si s'më thanë, ata që janë më afer. Kështë ga ditë të soqen me ti, ku të birë me qytë të armës e kishtë. Pasaj fillë rada, do ditë jetë. A i ka që shumë që ka pasur shqecime në përpara. Ka pasur shqecime, mendore. Po, po bërë 60 vjetë përpara, po si ishte mirë e bukur, si ishte bëndë. Shqecimi fundit ka qenë tashi në fund fare, po si që ka pasur me të birin. Lose ku marë, drogë, nuk e di, gjeti. Po shumë shqecime ti ka pasur nga i birin. Ndërkohë që mësoj se shkak për konfliktin në familje është bërë fakti, se Ramiz Muçollari nuk ka pranuar që të shtrohet dhe të marrë kurim në spitalin psikiatrik, ndër të tjera thuhet se mjeku neurolog u ka thënë familjarëve që për shkak të gjendjes së përkeqësuar të shëndetit mendor, ai duhet të merrte mjekim më të specializuar në spital.